Rëziqet janë varësi të rrath parë të varësisë që kemi neve me lidhje kibernetike, pasi sa sistemet tona janë të varura nga lidhje kibernetike, dhe që të kalojmë në luftë, pastaj është një fjalë pak më e madhe se duhet të ketë edhe shpallje lufte dhe angazhim dypalësh. Qartë, po këtu nuk kemi të bëjmë me atë luftën konvencionale si jemi mësuar, ku ka bomba, qartë, ka tanke, ka ushtri që janë përballë njëra tjetrës. Këtu ka pak njerëz që rrinë mbrapa kompjuterit. Apo jo? Patjetër. Rreziqet unë mendoj që në rast të parë janë ato që na kanë shkaktuar lëndimet konkrete. Pra është futur në të dhënat tona personale, është futur në të dhënat tona sensitive, është futur në të dhënat tona të klasifikuara. Në hakerimin e parë, sipas gjithë komunikimeve që kam me ekspertët e furnizimit kibernetike, rreziqet, pra gjasat që të ketë hyrë hakeruesat edhe në të dhënat e klasifikuara, policisë, shërbimin informativ apo ndoshta edhe të NATO-s, gjasat janë shumë të larta. Dhe si kësisoj, informacione shumë sensitive që e tekalojnë edhe privatësinë personale gjithë të cilit për nesh, janë në duar të panjohur të personave që kanë hakeruar. Pikë së dyti, fakti që neve jemi treguar kaq të dobët në këtë pikë dhe jemi lënduar jo vetëm në sistemin e Albanias, po akoma dhe më rëndë në Teams, që është një sistem autonom, një sistem i sigurie akoma dhe më të lartë, tregon që përtej asaj që shteti jon është i cënuar dhe kemi një siguri dukshëm të ekspozuar, të cënuar tashmë, dhe që vetëm me metoda reaktive do të përpiqemi ta rregullojmë. Pikë së dyti, neve jemi vend antar i NATO-s dhe kjo e shton akoma dhe më tepër rëndësinë e kësaj, le të themi, disfate që kemi shënuar në këtë pikë. Pikë së treti, e quajmë disfat vendet më aleate, më të afërta në aleancën tonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me shtete të rëndësishme, si antar të Bashkimit Evropian ose jo, dhe kjo është një pikë e tretë që akoma dhe më tepër rëndon pozitën tonë në këtë aspekt. Dhe së katërti, po jo e fundit dhe nga rëndësia, në situatën geopolitike dhe geostrategjike në cilën ndodhet sot bota, por edhe Shqipëria në Ballkan, në këtë përplasje titanësh të aktorëve të rëndësishëm si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia, lufta në Ukrainë, Kina, vendet të tjera të rëndësishme, ku hyn dhe Irani, Turqia apo vendet të tjera, neve treguam që në këtë pikë ishim vulnerabël, ishim të cënueshëm, nuk i kishim marrë masat siç duhet, pavarësisht sistemeve shumë të mira që i kemi bërë në bashkëpunim me aleatët tanë, kryesisht me amerikanët, por edhe me anëtarët e Bashkimit Evropian, treguam që detyrat e shtëpisë nga ana jon nuk ishin kryer dhe shkuam në këtë pikë ku shkuam sot. Është një katërshe që mund të shtohet sipas dëshirës, por një katërshe shumë e dhimbshme për situatën në cilën ndodhemi dhe nuk duhet ishim në vëpik. Muzhaqi, ndoshta po të ishte dikush nga përfaqësuesi i qeverisë sonte në studio, do të thoshte që natyrisht në një luftë të tillë jo konvencionale, nuk jemi të vetmit ne që e kemi pësuar. Mund të kujtojmë vende me teknologji të avancuar dhe me sisteme sigurie shumë të larë. Do e pyes pastaj edhe Prognin në lidhje me këtë. Si për shembull Izraeli, që po më vjen ndërmend, apo nuk e di, vendet e tjera në lindjen e mesme, të cilat kanë mësuar sulme të ngjashme nga ana e Iranit. Pra nuk jemi vetëm vend që jemi të ekspozuar në një betejë të tillë dhe që natyrisht marrim dhe goditje, se kur jemi betejë merr dhe goditje. Po është e vërtetë kjo që thoni, po nuk është se e ndryshon shumë thelbin asaj që thashë. Pikë së pari, unë jam interesuar për vendin tim, për aty ku kam shtëpinë dhe ku po rris fëmijët. Patjetër. Pikë së dyti, e theksova, po e përsëris. Jemi vend antar i NATO-s. Vendet e tjera të rajonit jo detyrimisht janë vende NATO-s, pavarësisht standardit lartë që mund të kenë, siç është Izraeli, apo ndoshta edhe Turqia që mund të ketë pas probleme të kësaj natyre. Pikë së treti, nuk kemi të dhëna të një cënimi dhe të një rrjedhje dhe të një ndërhyrje në këto përmasa dhe kaq thelbësore sa kemi ne. Dhe që të trija këto e bëj aq më tepër, po ti shtoj, do të them, vlerë pyetjes suaj apo argumenti që ju shtroni është që me gjithë këto të dhëna që kemi marrë, pra sulm atje, sulm këtu dhe e dim që mund të ndodhin këto sulme, masat tona duhet të ishin shumë më serioze, aq më tepër që një pjesë mirë të këtyre vendeve të sulmuara i kemi partner strategjik të drejtë për drejtë dhe na ndihmojnë.
Atëherë, përse, sipas raportit Microsoftit, që mos i hyj prognit në zanatin e tij, se sipas raportit Microsoftit kishte mbi një vit që ishin hapur këto, ishin cunuar këto portat, pra kanë bërë çka dashur ato njerëzit, dhe pastaj kur ju mush me një goditën, mendoj që kjo është situata që më bën të shqetësohem dhe e nisa le të them bisedën tonë me këtë perë.